Tërmeti së shtunës që ka goditur Durrësin ka shkaktuar dëme të mëdha materiale. Banorët, përveç frikës, me kalimin e ditëve duhet të përballen me një tjetër problem: dëmtimet të shtëpive apo apartamenteve të tyre. Në qytet, lagja numër 17 rezulton më e prekura. Me frikën për të nesërmen, ata tregojnë se si kanë përjetuar momentin që i kushtëzoi jetën, pasi duhet të përshtaten me pasojat që kalon tërmeti. Është çaga po, nga nat poshtë, ja si kaç kadagisht i vëllam nga mena. Puna e inxhinierëve, shifë shkruaj. Këto shtesat janë bërë tani me bazë demokracisë. Ta fma e madhe e zgjerimit. Po frika, unë kam prindit e mi, tonë ka 6 frikës. Edhe pa tërmet, jo me tërmet. Gjithë shtëpia është dëmtu nga tërmeti. Është plasarit nga të katër nahit. Qa gjithë muret, ja si që shifni edhe vetë. Unë mëram gjithë natën kam qenë për jashta dhe nuk e kam marrë veten akoma. Nuk e di se si dhe shkoj kjo punë. Po jam gjithë trupi më dridhet. Kam marrë policinë telefon edhe sa shko në komunë. Komunë shkova nuk ishte njëri. Shkova në bashki nuk gjeta njëri, kështu që nuk e di që të them. Damet, si që pa dhe vetë, plasaritje në çdo vend të shtëpisë. Tashi, ne e kena bërë problem. Edhe ke bashkia, edhe policia, dhe tashi asnjë nuk ka ardhur për ninë. Bilanci paraprak i dëmave i bërë publik nga prefekti i qarkut Rolan Nasto është 188 ndërtesa të plasaritura, 2 shkolla dhe 9 pallate. Problemet më të mëdha janë shtesat, 4 pallate me shtesa dhe një pallat që është amortizuar më parë janë dëmtuar. Zoti Nasto ka konfirmuar gjithashtu se grupet e vlerësimit kanë nisur punën. Ndërsa qytetarët shprehen se askush nuk ka shkuar të ndihmoj duke shpresuar se zoti nuk do t'i braktis në këto ditë të vështira për ta. Ne, unë kam thënë kemuri atje, kemuri popit. Atje, këthe, që rrim atje, që pa ishë, jo unë, po me mira persona ka qenë jashtë, ka qenë veni më i rëzikëshëm këtu, këtë zonë te. Kërë e kërë këtë palatë? Këtë palatë është, hyre e palatë është borë në vitin 91. Vitin 91. Nuk është palatë, keqë, është shumë i, e shumë se e kam, po, vetë me dojnë time këtë punë, por, tërmeti ishte, imagino, qa këna parë ne, unë kam të urë tu. Edhe duhe të ishë mërë tyne, ku ke parë një shpërmurje të të me, a thua ramë gërmina, nuk e di. Zoti që i malë që në shpëtojë.